sages e profetëve dhe u kryu i Zotit. Më pyeti për çështjen e xhihadit dhe tha se Zoti juaj i urdhëron të luftoni ata që janë në fenë juaj. Si t'ia shkruaj këtë çështje të xhihadit? Përpara se të shpjegosh katolikut çështjen e xhihadit, duhet të shpjegosh se si pozicionohemi ne muslimanët në Isa ibn Ali sallallahu alaihi wasallam. Dhe sa e duan ne muslimanët në Isa ibn Ali sallallahu alaihi wasallam. Dhe nësa i kupton këtë gjë, ti thuhet atij se në Islam çështja e xhihadit është një çështje për cilën Zoti ka formuluar Kur'an. Dhe ai që mohon xhihadin është i dalë në Islam. Një po konceptimi i xhihadit në Islam është konceptimi i ligjit për luftën. Sistemi i Islamit është një sistem i jetuar. Sistemi i jetuar është ligji për jetën. Dhe jeta nuk është gjithmonë në paqe. Jeta ka dhe momente lufte. Për këtë arsye te Islami ka parashikuar kushtetutën e Islamit, atë që quhet kapitulli mbi luftën. Para bishte formë xhihad. Kapitullin për luftën, në arabisht të tonë qëra. Po është problemi, nëse Islami nuk do të kishtë një nën, në falë, kapitullin për luftën dhe luftime, a në do të dëshën e që është një mandët, që do të bëshë muslimanë nëse të luftë? Ku ta me është një gjinë luftës? Ta me është bëshë në tia dhe dhe nuk është të e plotë. E ka parashkuaj që ka me luftën, regullat e luftës, kërkohet luftëa, si kohet luftëa, kushtet e luftës. Dhe se çështja e xhihadit nuk kuptohet duke lexuar një kuranor. Është një kapitull. Ka një ligje dhe nën ligje, rregulla dhe vetë. Mbi të cilat funksionon në njeriu. Kështu që nuk mund të jetë xhihadi dhe koncepti i xhihadit një ajet kuranor apo një hadith apo një veprim i pamatur, i çmendur, e dikujt i cili vendon me kokën e vet, e tepet në botë që hapë në ditën me dia, se do të nuk rrasë sa pjatë, kësë ka lidhë në Islamin. Ska lidhë në Islamin në kuptimin që nuk e një fejë dhe besimin. Ose mund tjetë i përdorur për dikujt që të prishin fytyrën, imazhin e Islamin të kjo muslimanë. E fajnë një këtë, nuk duhet bjerë në muslimanët e tjerë, asë një fejë dhe një besimit. Zotë në përtet po të kuram, luftojnë e ta cilën nuk besojnë ata dhe potën tjetër. Po nuk do të luftojnë e kërë jeni në pashën e ta. Asë nuk do të luftojnë e kërë jeni në komëshin. Asë nuk do të luftojnë e kërë jeni në visë. Luftojnë e atër ku ka luftë dhe përbalë që këta luftohën. Pejarën zotë të ka pas kërë shihe brena për e. Pse nuk i luftohet e kamerit e brejt? Sepse nuk kishtë arsyje dhe nuk zbatoheshe në bje e brejt nenet e luftës. Kur u zbatua, e bërë i luftën me ta. Në gjamit e pejgamberit se të kanë arë 20 kryshterë, kanë gjendruar në gjamit e pejgamberit 2 dit net, aty kanë rogur, aty kanë pjetë, kanë fletë, në gjamit e pejgamberit. A kishtë rastë të përmjë, se sa me i theshe aty atë se këtë rastë? Së kishtë rastë të përmjë në gjumë, pam, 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 pam. Me dhjini marrë është dhe gjallë. Po e për nuk është kjo Islami, së është kjo feja e Zotit. Lari kërara të tim, nuk pinë përnohë. Feja ka të me bimje, bro, pinë dhe, pas taj bëha në shumë. Dhe nuk mund tjetë feja, si pasojt e asaj që ti, i dikton dikujt, dhe pas taj bëha në shumë. Kështë këti kështë e do të tua është që nuk mund kuptohet që hapin Islam një vedezu një ju, një ajet, apo dy ajete, apo të rëcu një atër, apo dy atër. Êshtë njësë që ku ti marrë është në krishtere dhe ti tuash, ajte këtu që ka thënë Jezusit, Jezusit ka thënë, mi sil një armisht e mi dhe mi dhe mi thërmi për para me e. Kjo është në Bibër, sot. Mi sil një armisht e mi dhe mi thërmi për para me e, Jezusit. Mos kujtoni nësë nga edhe në tokë për cilë pashën, unë kam ardhë në tokë për cilë shpatën dhe flakën, për të dhe flakën armisht. Ata konceptin për mënyrës kësi e trajtojnë islamën në qështet e gjihadit
duhet të parë nga burimet cilat e trajtojnë gjihadin si koncept të ligjit të luftës i cili funksionon në kohë caktuara, në momente caktuara, mbi rregulla dhe parime të caktuara.